Në tapetin e kuq të vendosur para Teatrit Kombëtar të Kosovës, të martën parakaluan artistë të shumtë vendore ndërkombëtar, të cilët kësaj radhe i mblodhi edicionin 11 i Festivalit Ndërkombëtar të Filmit në Prishtinë, PriFest. Në këtë edicion të festivalit për 6 ditë do të prezantohen 70 filma në 10 kategorie në 4 kinema të ndryshme. Drejtoresha e festivalit PriFest, Vjosa Berisha, në fjalën e saj, tha se java PriFestit do të jetë javë bashkëpunimeve të shumta dhe e shoqërimit të përhershëm. Nuk dua që t'ju ngarkoj me fjalim. Ju të gjithë dini që PriFest ka filluar 11 vjet më parë. Ju të gjithë dini që Kosova kishte vetëm një kinema, ndërsa tani ne kemi mundësi t'i prezantojmë 70 filma brenda një jave. Tani ne kemi më shumë kinema, më shumë mundësi që të sjellim më shumë shokë dhe mysafir në Prishtinë. Kjo na bën shumë krenar. Kjo javë do të jetë mbushur me filma, do të jetë java e bashkëpunimeve, do të jetë java e miqësisë së përhershme në PriFest, e të cilën jemi munduar ta kemi në vazhdimsi. Në hapje të këtij festivali, përveç artistëve të shumtë, morën pjesë edhe personalitete nga politika, në mesin e të cilëve edhe kryeministri i Republikës së Kosovës Ramush Haradinaj, e i cili tha se po ndjehet i lumtur që është në këtë festival i cili përkrah artistët. Si kryeministër i Republikës së Kosovës jam shumë i lumtur që jam këtu dhe jam i lumtur për të mbështetur njerëzit që kanë punuar shumë për këtë ngjarje dhe të gjithë komunitetin e kinematografisë. Jam i lumtur atë sa jeni ju artistët. Fusha e Mëllenjave, filmi që do të shfaqet sonte, e paraqet jetën e vështirë që kemi pasur ne kosovarët dhe më të vërtet kënaqësia që përjetojmë tani është reale. Një tjetër e veçantë në ceremoninë e hapjes së festivalit ishte edhe ndarja e çmimit për arritjen ndërkombëtare, çmim ky me të cilin u nderua aktori Kushtrim Hoxha. Faleminderit shumë për gratulitet, Vjosa, faleminderit shumë për këtë përfaqësi shumë të këndshme. Jam shumë i lumtur që jam këtu sonte. Vetëm dhe sonte jam këtu, të gjithë kjo ka qenë shumë përfaqësi e këndshme. Për mua ka qenë kënaqësi kur kemi filluar me këtë festival para 11 viteve, kam qenë me Vjosën si lloj vullnetari. Ende vullnetari. Edhe e kumë ditë që këtë festival të të mëri shumë larë. Edhe shumë jam i lumtur që sot është viti i 11 që e kemi këtë festival edhe shpresoj që do të vazhdojë edhe shumë vite të tjera. Sala e Teatrit Kombëtar ishte e mbushur me mysafirë të cilët prisnin të shihnin edhe filmin debutues të regjisorës kosovare Arzana Kraja. Fusha e Mëllënjave është filmi në të cilin Arzana Kraja ka trajtuar një temë mjaft të veçantë. Po filmi trakton një rrugëtim të një irsht të burgosur i politikit, cili kthehet në Kosovë pas shumë viteve, do më thonë një idealistit të dëshpruar. Edhe, po përmes ti tani e shohim edhe një antë Kosovës, historisë Kosovës, po edhe rëfimin e ti personalit, cili është diçka primare. Do më thonë është film individual, është film një personajë. Edicioni 11 i PriFestit filloi më 16 korrik dhe do të zgjas deri më 21 korrik, kur edhe do të ndahen çmimet për më të mirët e festivalit.